Deputetja e lëvizjes vetëvendosje Fitore Pacolli ka thënë se presidentit Hashim Thaçi nuk duhet t'i lejohet kthimi në Kosovë. Thaçi dje në Austri na tregoi se më nuk kemi pse t'i konsultojmë miqt ndërkombëtar, sepse ai me mikun e tij Vučićin vendosin për të ardhmen e Kosovës dhe të ardhmen tonë. Thaçi, i cili u bë president në kuvendin e Kosovës të rrethuar me policë, nuk përfaqëson interesat e popullit të Kosovës, thot ajo. Prandaj Thaçi duhet t'i ndalohet kthimi në Kosovë. Thaçi nuk është president i Kosovës më, ka shkruar ajo.